O, koha mirë sot koka bre. Tamam për punë. A, prap s'paska uja. A, fshat me punu. A, me punu, me punu edhe uj mos me pas. As syt mi la. A mun u çove o bac? Po po unë u çova po ti a mujte me flajt a jo? A s'paska uja? S'ka uj, s'ka, po ti po flaj shumë be. O Naser. A mujte u çove, a jo a? Vallaj që. Ua, e pse more sot s'ka uj? S'ka tash, leje se boll po ankohesh me punë atje. Po çohesh vonë edhe uj s'vyn nashta mo. Jo lloj sen, veç a dyn thash hajt. Le le këta fjalë Naser, po sot pazar është, e sa është ma erët, e din ti do lo vina nena çdo javë. Allah i E lësët. baba i ka do do para onash, e me shku me këshyrë ti në një. Allah i lësët pazari kaka. Sot pazari është e duhet me kry këtë punë. Se une kogja do punë knena kom ka shpia. E apo shkon ti? Ku? Pazar de? Ku? Po Pazar! Po çfar pazari more une? Hajgara me shku une me këshyrë lep. Po ti gjithë ki thoni marrë vesh këta sene. Po çfar më të marrë një vesh une po çfar? Nëse... Ku ja di ranin une me këshyrë, a leo pa e mirë, a leo pa e shtirë? Hajgara? Duhet me Çfarë shku, mër? duhet me shku, ja unë ja ti. Po unë, kogja do punë kom, e shko ti bile se edhe ki qef me dal ane ane, ka pa? A, fort, që vlovi jam ku e ki rrugën, shko në pazar, shko këshyri lep, t'ban që dur, se unë e kam menën më ngjit dhe në ora që atje. Prit veç pak. Se çdo dit je tu bo problem. E çdo dit je tu nejt veç je tu sjell ka ora tani ane. Bëjsh ka të bëjsh. Problem mos na bjer te shtëpia. Hajt bre vlovi jam se si jem në atë probleme, na anë dani në atë të gjithë. Tani ti mos shko edhe këtu, e unë me babën kam punë, se me ty s'po mirë na vesh. Që shëtitu, shëtitu, anë e sen anena, se namin e të bëhet e puna. E, kuku për ty, ma, që, shere po ta shojmë çdo ditë. Ma. Deme. O Bedri Bedir, Po, po. ec pak ec. Hajde be se bash. Po duhet me folë ka pak me ty. Se s'po shkojnë dorane, hiq knena, po hajt. Po inshallah ti po na rahaton. Mor bab. A ki pushu ti? Po, mirë. Moti jem Ani, qu që baba. tuve. Bile 2-3 cigare i piva, po ju s'po qoni, se dia i një lot, dia qa keni bon. Jo be bab, po qona une, po punoj boll, po. Inshallah hajr. Thash, Po bab. a keni? Çka pas ka bo baki? Po, Azemi e kish feju djalin. Baca Azem? Po. Hajde parajna ku, po cili? Po ati që syni gjeshin nusën, ati të madhit janë? Po. Po, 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 ani parajna koftë. Ishalla me hajr. Thash që është mirë. Po, bab. Me pas shku m'ja bon për hajr. Po, ma që sho. Pse jo? Gjitha i ka ardhë të na. Ja, po, baca Azem, hiq. E thash Edhe të ka respektu, bile mirë shumë ty. Bile që s'ki vakët ti, me të shkon sugari. E, po mirë bre, ba, po bash që kjo punë është mirë se me ato, me atë Demelin, s'po bohet hiq me atë Naserin, po. Baba, ani, ani mirë, me të shkon, se unë ashtu s'ashtu kam, e din, hora, këtë dru është. E du të mi hek ata dru. E ishalla po shkon ai, po foli edhe ti ka pa. S'është tu punu hiq. Po, po unë mi fol, po, po, ti thuj që atje ku të azatetish ato me të shkon, me t'ja bon për hajrë se s'bon, t'ka meti aty një 5 minuta edhe... Po, mërë babë që sho, po ti, ata ku prish në herë qefina. Jo, babë hiq, asnjëherë dhe kur s'ku me ta prish. Se ju kini punu sa kini mujtë. Bile dhe gjyqinin, e majnë me si i vogël, Vijat e ujit qysh i bojke, ishalla na i bojmë në herë. E, mërë bir sa puna u bo. E bab, po be po, unë po shkoj pi dhomë, po... Aj Demel bre, e qova në pazar me shku. A, hajli, po pse? E, që po thomë drejtën, e qova në pazar me shku një lobe me marrë. A, na duhet. Po. E, i ki do do pare ti më pate kallzue. Po, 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 po. E, nuk po shkon. Nuk dashti me shku. Pe din ti aj Naseri, herë ane, herë ane, veç po ka qef arave. E ka shku te arat, po shkojmë e pi thom, e ishalla m'ngon. Ani bir. Ajde, bab. Ishalla ti ki shnet, se unë të shkoj të azam ma shpejt. Ani bir. Hajde, bab, hajde. Hajde. Na, për gjumë këka se do apo. Ka e ka shkon o vlo? Qysh be ka e ka shkon? Dula me për ara. Me pa shka po bon ti. Qa me bo bre vlo jam? E, ma shka me bo. O vlla, Oh, deshta me thonë dhe diçka. hajde bre vlo, fol se ti gjithë me qështu e ki. Jet diçka, jet diçka, ma sjell fort, fort rrotlla. Ha? A po shkon për përhar? E dita. Ku? Me shku te familjarët. Allah e ja, mërë vlo. E di që unë s'ja di ranin këtyne punëve. Ti e maj madhe, ti e adin ranin, ti shko. Bollën e me qëtë punë që po më më merë ka shpia, ti e maj madhe, ti më zanë ven ma shumë. Po jam maj vogli. Po shko be burrë dhe ti pak. Ja ty be mene nuk e A kam. gjithë me shku una. Shko pak edhe mësohesh. Ja din renet pak, se ka me ardhë dita edhe ti dush mi njek do rene. A bre vllave jam se sa ti je te njek ti, pse mi njek une. Ti e di ranin. Ka ra ma shumë me shku mas babe. Qa me shku une? Boll mu po m'dalin qëto punë, be që qëtë më kanë ardhë. Pse shka ka bo vaki tash? A pra pu lodha pa punë hiq. Po jo vllave jam, po boll po m'dalin punë të shtëpisë. Dash edhe me dalën e me t'i kry punët e tua, me shku ja për hajre ja nej ja knej. E gora? O Naser, po baca Azem, gjithë na ka respektu bre. Gjithë u kanë edhe te ti edhe te unë, u fejum, u martum, na ka respektu edhe për atër të babës pak, se baca Azem i mirë është. A te baca Azem e shkua? Po, te baca Azem, se te kush për çka folëm te tashna? E ja, ti bes po shkoj. Ja, ja. Ja, Allah, ai s'po shkoj. Shko, shko, duhet me shku. Se vjen dita prap, baca Azem për çdo sen vjen këtu. E cilin djalë e paska feju baca Azem? Qysh me cilin djalë? A di vaj djali që rrishim, ai flokët e zeza, pak ma i madhi që është. Ah. Se i ka rënë edhe atij e u gëzu bile baca Azem shumë. E për qato na duhet pak. Po kush i paska dhanë nuse atij, sa, sa e sa i kanë qenë Le, ma kush i ka dhanë nuse ti kqyr punë tua, si mirë, më mirë si e hiq asnjë tropo le. Unë po tham a po shkon ajo. Baca Azem, duhet respektu. E, pe këtyshit me shku te baca Azem, a di çfarë rrugë e gatë? Po hajt bese ja bon diqysh sot. Shko, banja diqysh për hatër të babës. A, qështu kur po ma nxan kryt për hatër të babës. Hajt, hajt, a po shkon. Hajt, shko sot, hajt. Shko, respektoj. Qa do të më thonë aty ku të shkoj? Ku të shkon aty, thuj, baca Azem, po vjen mirë që djalin e ki feju, e për hajr koftë, mos shfeto në sen. Qëto, hiq. Po për çfarë po tham shkëti se s'ja di ranin. Hajt, mos e ki gajle se i mësoj shket. A, se për të nxo venën atë. A po shkon ase? Po shkoj. Hajt, babi jam, hajt. Po hajt se dhe unë e kom mi kry do punë, klena ka ara. Ti shko ane, unë t'i kry punë. Mirë, ko bre ti me shku. Hajt, vlla, hajt. Hajt, hajt, shko, hajt. Të fala boni. Hajt, hajt. Ue, Bedri! Po nëse Jo, vallai, vllau jam se shkoj aty, ja u marr fytyrën, bona hur. Lema mu këtë parthere e shkoj Po thash be njerëz çka mi thon, po ti dembel boll po bohesh. E këtë për këta ku mi thon babës. Po e shko atje edhe mos fol shumë. Ani mos ja çel babës që të muhabet hiç, po shkoj pe kry. Ani, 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 shko ti. Veç e funit dhe se s'shkoj mo, dije. Po, po, ani, ani, hajt se mirë e ki ti, mirë e ki ti. Shtrana pak se... Ew, bre. A po lop mirë kish marrë, bre. Bravo i kotë. Bashkë kemi pas për një lopë mirë. Po të mirë e kish marrë për zotin. Ev, ev. O, bab. Ha, mirë. Ka. A mujte? Po, po. Po që e po dalë me punu pak te fushat. E... Inshallah pi kryjmë ato punë ma. Se goxha shumë ka. Lopë mirë kishe marrë. Ha, He, a të pëlqej, po? shumë e mirë ish. E shyqyr be babe, se E. bash baj, ja kum bajt gajlen. E shyqyr, shyqyr. Shpesh të livdoj. Në për miqa me këne. Bedri s'len mo në këtë shpi. O, shyqyr be babë që je i knaqën dhe ti, po mu nona na ka pak, qa me bu? E, këqyre dhe atë djalin, ande mos pe shoh shkund. Po e kum qu te baca Azem. Ha, që thash unë, po? Po e kum qu e, ndoshta ka shkua, u vonua. A shkaj ta këqyri njerë? Këqyre. Po, po shkoj se Si ta ke qu po këqyre, po? Ja, ja, qysh më ke thonë ti, une i thash me shku te baca Azem për, për hajr. Po, për hajr, po. Po shkoj une, po shkoj bile të këqyri edhe ka fusha tani. Mirë, unë pija pak lopës uj, e pi qes pak. Hani, baba, hani, ka dale. Ka dale, veç ka dale. Po, po, hani, hani, mirë, hani. Ky je i knaqën dhe ti, hajt, po. Hajt, hajt, mirë. Eu, eu. Eu, bre, po lopë mirë kish marrë. Bash u çudita. Mi shkun dorët pazari që kaq. Pe, shumë të mirë e kish marrë. Inshallah na bën idare. Që, që, ku, ku. O, Naser! Naser! Po shka je tu bo mër këtu? O, më paska Çu më çu, shka je tu bo këtu? A ki, a, ku ku për ty? A ki pas me shku në kuna jo? Ku mëre? Qysh be Naser ku ki pas me shku? Te baca Azem? Pa, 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 pa. O, mirë na për ty, po, baba, mirë e kish pas, mërdemel. O, fa, bre. Po, asi punë s'je tu kry hiq mërë, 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 ku ku për ty. Po, lodha, vllovi jem, se sa rruga është më ban, thash ulat pushoj pak, po më paska kap gjumi. Po qysh bre, a, be Naser, po qysh be lodhe, bre, di... Baca Azem nuk pret ty dhe dit. Hmm. Hajt bre se ka vakt që ta shkaj. Aj. Pun ti e të lanë ana shumë. Po më ka kop gjumi o vllovi jem pa hajt. Babës, tha e mos mi kallzu hiq. E unë ku mi kallzu tash. Edhe për këta, edhe që nuk ki shku te baca Azem. Marre t'koftë. Po ani bre se shkoj. Po, qysh shkojsh? Qysh shkojsh, qysh, në gjuma? Po s'është hera e parë që bëjsh ti kësi. Leve pa zotin. O valla, e më paska kop gjumi se ula thash të pushoj o vlla se Kogja Jo e pas na pas edhe co pull me Po, po bre, po, po bre, po. Po, masi na ki ra ise, mirë e ki ti. Mirë e ki ti, mirë. Ama, ma nuk duroj unë kështu. Ja, me ty, hajr ishalla. Po hajt bre vlla se qe ku atë që tash që na shkoj po hajt. S'di ku je, ku je tu dash me dal me këtë muhabet, po Naser s'i ki punë të mirë. Hajt bre vllavi jem se i di unë, unë jam i meçëm, i di, i di senet, po ula thash të pushoj pak, edhe qe që tash shkoj, po më paska pas kap gjumi ty be. Pa, ki punu shumë a? A mos ki punu në orë në sen? Jam lodh, qe, që të më ka orë me qëtë punë. Po, ki me pritu edhe një ditë bukë më ongër. Ja, ja, Po, ja. kuku për ty. Ja, ja, çfarë? Po baba ka faj ty që të ka alit. Hiq s'ki faj ti, hiq. Ani, ani, Naser, masi s'po shkojsh ti e kur s'ki kry punë, se gjithë dhe me lebo, unë po shkoj, ama ti? Jo, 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 Po rri jo, edhe me nejt, pak. Jo. Shko te baba se u ka bo marak, se edhe punë llug i kemi shpi, shko kry punë nej, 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 sen, hec, hec. Pse bre sa u bo, sa u bo, a va va. Naser, Ka ka ec. që vllavi çka po thot, shko se baba u ka bo marak, e 100.000 punë i kemi te shpia. Shko ma shpejt, mund të shkoj te baca Azem, Dali, dali. hec, shko. Hajt. Hajt, mos, mos, bon, nej budallaki prap. Ani bre, hajt, hajt, që po quna. Hajt. S'më la Hajt, hajt, kurr se me pushu. Kush ta kena pa herin ty? Hiq prap, mund Hajt, me shku hajt, atje. hajt. Hajt se sa në zgjon. O, baci Azem, O, hajde, hajde. a u lodhe? Jo, jo, qysh jeti? A je Mirë, mirë. A mund dole? Po, po, dola ka pak. Hajde, hajde, mirë se ke ardhë. Jepja që aty. Hajde ti, apo mund ka sit, po? Wallahi, që tu dola ka pak, se s'parrije tonë ditën, e dola Ani, thash. Ani, mirë pas ke bo, mirë pas ke bo, baca Azem. Baca Azem, e unë e ardha me ta bo për orë që e ki feju djalin. Ani, her paq, e të rrit nere edhe ty. Inshallah me të mira, inshallah trashigohen. Inshallah, inshallah. Edhe të ka bo të fala baba, në emër të babës, urime fejesa. E djalit se, me të thonë drejtën, si shumë tha, hajt shko, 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 po, s'kam qare pa ardhë. E erdha vallaj, po. Po, po, ani. Her bamsh edhe ti, ju rrit nere edhe atina për selam. E dyve se edhe ti ke pas një farë udhe kogja të gatë, vëlla me bo, e të rrit nere edhe ty. Hiq mos e ki gale baca Po. Azem, se ju e meritoni. E kemi pas hyne të dalë me familje, Po, po, qështu, vëlla. bile më kujtohet shumë mirë kur unë u martova e ki arti e shiret na keni bo me këtë familjen. Po, me ato mundësitë e tuna, është mirë me bo mirë, me shku sa të mujmë, me njek që të punë, se edhe Abazi u kanë burrin hershëm, që besa. E me shnet shaj ka hallet Abazi. Mirë, Është mirë, mirë, baba, mirë, është shyqyr Zotit, po del edhe ala ka pak po punon bile. Morë më si po hine po del, kom të veta mirë, ti po Ja, po puna. ja, mirë, se ma që mirë. se kum po, që besa edhe ato. E, nështë ta konë mirë edhe unë me orë, po qështu, djalin desa fejum, se e pat një fat, një fatran, lyp anej, lyp knej, lyp anej, lyp knej, ma shkur se kur puna kismetit të burri dheu. Po, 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 Den shyqyr, kismet, shyqyr. qysh e ka shkruaj nalt, na s'kem shka bojmë. Po, be, baca Molu. Azem, po. Po shyqyr që i ka ardhur kismeti edhe ati, e inshallah me rend tash. Po, po, inshallah, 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 këta bilim, po. këta tjerët e kanë kamën ma të letë se kanë një herë, qështu, zaglavitet njeri, po shyqyr këta e fejum, e këta tjerët e kanë ma letë nështë. Baca Azem, Hajde, Edhe vetë e the se e kemi u ko gjatë gatë, e a bon me shkua, ma jep një izën. po, po, izin ekipi i Zotit e ty të rrit nera, shumë, për çdo hap që ke bon, pe atje, pi shtëpisë që ke ardhë, të rrit nera e se vap të bon. se edhe ty. Ja, baca Azem, hiq mos e ki gale. Harbo. A ma jep izën? Izën kofi i Zotit, E, e të rrit nera edhe ty. kadal, kadal, çka me bo? Baca Azem, ktheu, ktheu, se na shka ki punë. Hajt, hajt, hajt. Eu, po që të me punë të dje, mor. Ju thash, di edhe ndryshe. Dy shpia i kom, njonin atje, njonin e bi këtu, edhe e po mirë, po unë me cilin me shku, se e po që të thëjnë dardha ka bisht, me cilin. Të shkoj me të madhin, qysh me lanë të voglin. Me shku me të voglin, ku me lanë të madhin? Si gishtat e dorës, more, qysh i dajsh? Ky e ka punën e vet, vetën, vetën. Bash më kanë qitë punë. Po ishalla razitën e për gjallë temin. Mos ta bëj qëtë punë, po si të shkoj qështu, që besa... I daj? Po jo, jo, i daj, i daj. Ja, e, po qysh, pas kom harru dhe shkrepsën e pas kom harru. Ja, si mos shkojnë mirë, veç du m'i da. O, bab. Ha, bre, shka ki? Ha, bir, a erdha? Shka u bo? Jo. Mërzitshëm po shoh disha. Jo, piva një kafe që aty e thash t'ulem një tro qëtu. Po e kishëm harru shkrepsën te ajo shpia tjetër, po nështë. A shkoj ta marrën? Jo, jo, bir. Jo. Ani, ani. Nëse don jo, shkoj e marrë. Po. Ka ishe ti, ka shkove? E, unë e ka isha. Bab. Ha, bir. Shkova fushave për te baca Azem me kqyr ai a ka shku a jo, a e pe din kush është ai? Po, bre, Naseri, po, Naseri. po, po, Naseri, po, po. Kur pe shoh, ja kish fut gjumë. E, gjumë. Në pikë gjumit, në midis fushave. Dhe s'ka shku te, te Azemi? Ja, bab, s'kish shku hiq. Jo, bre që na paska kryt. E po thom drejtën. Puha. Shkel mi hina. E u çu pe gjumi si me zor. A ki shku te baca Azem? O, tha, ka ku pas me shkua, qysh ba, ka, ka ki pas me shku be. Ku? E din shumë mirë çfarë respekti ka baca Azem për ty e për këtë familjen. Po, për zotin, po. Edhe plus, e ka feju ma të madhin që s'un i ka gjetë nuse shumë këtë kohë. Për që ato u po desht bile dy herë me shku jo një herë. Po jo, jo, bab, hiç mos e ki gajle se... I thash pse s'ki shku te baca Azem, o jo, a kum pas me shku, ja e din qysh fol ai. E a, a di ça bona? Hmm. Shkova vet. Mirë ke bo. Shkova vet. Për zotin mirë ke bo. E, shkova vet, bab, se... Eu, eu. Pe di ti rena që që kemi në shpi, ja i shkon si përgjumshëm, nuk ban thash me shku atje, e mos me ta marrë ftyrën ty, e familjes, mora rrugën shkova vet. Ja për zotin mirë pas ke Besa bes, ta ka hatrin shumë, e i ardhë koxha mirë, e selam ki pe bacës Azem. Alejkum selam. Pa i tha bile ti edhe baba, po ta bën për hajr. Po, ba, po, E po e di se i mençëm ti e ti. E din mirë, Për qysh i zotin, po. vogël nëpër oda, më ki marrë me vete, i maj men ata fjalë. E marr E mos e ki gajle këtë punë hiq se e kum kry punën mirë. E ardha i shpi. A ka ardha jo? Unë i thash, ku po shkon? Jo, tha shpi po shkoj, a ka ardha jo? Unë jem qëtu, bukur gatë në oborr. S'ka hi qëtu par. A të shkoj ta kqyri pra mrena, mos a si se si dihet Po aty. kqyre o bir, kqyre se besa dhe si ta gjen kemi do llafe mi bon. Vallaj bab duhet. E? Po mos po din be naj sen ti për Naserin, nashta është keq me thonë, po shumë be gjumë, ane, gjumë, ane. Mos ka naj smuje në sen se vysh vët demel shumë është. Shkoj ta kqyri, bab. Shko kqyre, bir. Hajt mos u mërzit ti e i kryjmë na këta punë. Thuj një nusës se aty në të ma bjerë edhe shkrepsën të kom. Po, bab. Ani, bir, hajt, hajt. Hajt, po djali marrë je ti. E po çka mi bo ati bre, po vete kum lazdru po qashtu, ani plaka se, djali, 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 qe djali, a pe she djali, çka të bën djali, eu, eu. Bona se, o, lodha ajo. O, loj, pak, pak. Pak, po namin e ki bo. Qysh be pak? Pa, tash mi bo vi ato Naser. A që të meren ki, o vlla, po O, ka dalë? Mehmet, Mehmet ka ta pen për ty, pas kanë Mehmet, haj, kuku për ty. Ti bre Po vlla? qysh marrë shka ki bo kështu ma, ku është vija, çka është ajo, a ki punu në sen ajo, a? Ja ke nis me m'lodh që tash. Atje s'm le, këtu s'm le, në shpi s'm le. Po qysh be Naser? A po di çka ki me punu ajo? Po vlla ti. Se, shko bane vinë mi lëshu ujt. Po ja s'di çka kam ja nis, as qysh mi ja bo. A e di qysh çohet uji ajo? E, ti vetëm të Po qu më, qu të kallzoj qysh me punu, qu, qu se Haj, ma, ma, ma. namin e ki bo. Po le bre pak, Naser. rrina në herë bojnë Allah. Naser. Që vllau shka po të thënë? Ha, Babe, babgjysh, na kanë punu këtë punë. E ti don me ndru pak renin e shtëpisë. Hajde vllau të kallzon se e, hajde kallzom, ha, hajde. Naser, vija atje është me ujë. Po, Uji kalon. po, E merr këto, po. e bën vijën, prej nalt, unë e kum bo deri atje, e ti ki met këtu, ki shku këtë prap. Hajde të kallzoj unë. S'bëj vllau, jo Naser, bëj, s'ke kërka hiç. Qyre Naser, vija ujin, a pe sheh ujin atje? Po, Qyre Naser, qyre puna që s'bohet se gjyshi na ka lon amanet me kry këtë punë mirë. E ti as gjysh, as babë si të e ngu. Dembel i keq. Që s'po të vjen marre. Qyre Naser. qa është? Edhe vje uji pes nalti. Po, po. Që soj vije? Që saj vije, deri në fund, ajo atje, kjo këtu, Ah, edhe pema don me ujë to, Naser be. Po, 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 Edhe ti po lyp buk me ongër. Po, valla, se jam mundtu që tash, Po, ha? jam po fundi. Po dhe po ti, se mirë e ki, mirë e ki. Qele ma thellë? Ma sot tash ti mund çka me bo. Eh, keq, keq. E, vllau, më vllau. Keq Ja se- deranin ti, o vllau, ja. Po, ja keq, ti deranin. keq se baba ka faj, po... Hajde se... Po, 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 faj. Po baba ka faj që po të rinë kështu. Gjumë atje, gjumë atje. A të me shku te baca Azem. Shkove e knaqe, horë në bone. Po qa ka të kje, që bre vlla, Punët. me pushu. Me bo, këtu si duhet, nuk e bon. Po qyre sa mirë dhe... Shkojmë dru, baba. Që shtë s'di. Thot, me palu dru, ti s'di me palu as dru. Ku është dhe me palu? A mu martu ki dit, Ku? po ti s'ki fa hiq. Se na, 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 na po ta Ti e litim. mëre se ti veç... Ti, Po, po, be, po. ti ma ki nati mu se unë e di ma shumë sene. O, s'ki Unë fa jam i ti, jo. meqëm. Naser, U. i ki edhe qëto dit, A, u lu edhe tash po. Kush u lo? Ata Ja, shkojnë ja, në ja, po- ja, a. ja, nuk lodhet. Kur të merresh një punë krye. Bedrija s'lodhet, baba e dina lodhe unë ajo. Unë ta përmena E pse ti- ule? Jo ula me të kallzue. Ai. Me të kallzue se ti kërka si hiq. Nëse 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 se do më do më. Jo, jo, ngoje, ngoje, çka po të thotë vllau. Gjyshi, ku do është kjo, çka po bojmë na tash? Çka ka bo ai? 50 metra, 30 metra, s'ka ditë mu lodh. Bukën e ka marrë me veti, ka hongër bukë shtu, jo si ti që po thu me shku te shtëpia bukë me hongër. E ku a se qa ka bo për gjyshi Kush? ka qeli vi, po vi o kje qe. Brrr, shkon ujtë e poshtë edhe hajt. E, kur tash unë të shko te baca Azem atje, nuk shkoj që se atje ka fjalë të burrave, edhe ata shumë mirë e din kush është gjyshi jonë. Në mos unë jam i ri. E, edhe baba bile, po ti pja merr fyrën edhe babës e gjyshit. Ka ki dalë kështu, Po, ka ki dalë kështu s'di. s'di. Ja bone për hajr, që i kanë Me- bërë djalit nuse. Jo, jo, fol ti, fol, fol ti se ti nuk e kërka, po hajt. Qile, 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 qile. Çu, he, çu, çu, Qa mëre? çu shko dru me palu atje të shtëpia se 100.000 punë i kemi, e unë s'ti ky ty punë të tua. Shko se kanë me do dru aty pa palu. A ti lo nesër? Nga se çu se babës i kallzoj e kur ti nuk del më këtu. Na la bërë me qitë babën. Këta. Po, me ongër, po din këta pemë, kur po rritën, po, po din mi marrë aty më. A, që kej ban të mira. Po, po, edhe Ma, nusës ma. edhe vetës e këtë e babës mos i rri gati, se ti mirë e ki. Që kej ban të mira. Marr, marr. Që thojna, që thojna ban ja venin mirë. Ah, me marrë shku ujë. demeli keq, marrë demeli keq. Edhe kështu që do tjera të hiqi. Se që është janë vetë. Kur shkosh te shtëpia, jo e punën, jo më lodhën e hiç lodhën. Të kom thu mu, po pushon, po flen. O, As buk bile s'ku marrë, po edhe prapë ku me punu deri në fund punën, ti ki, ki me shku me shku te drunt atje mi palu, e hajde, mos haro, Unë shkoj ha buk për ty. bile mos haro qatë buk bile ne ta bëjmë gati, se ti Mos po do me ta pru bukën këtë. ik, Se për mu jetë. Jo, jo, ti e bish, po ti a fut gjumë prapa atje te malit. Ku është be, E a mbroj fut shpa gjumë? buk, po të Hajde, prejte more. s'ka kur gjë hiq. E shko atje se baba po pret. E, ani me e kam bu bukën a? Shko, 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 drunt mi palu, pa, pa, pa i palu drunt. Po, ha buk tani i palej. Na sera për Ani, ani, hajt, hajt, hajt. Ah, me, me ka, me ka. Ja ty, bese kam menën me i prek njerë pa... Pa dol hija. Jo, ma me më trullu dilli mu. Ah. No, puna ma e mirë që kja. Shtrit, pushë. Del hija tani kresja punë. A, s'do e kam më mlanë, s'mu kut. Thank you. Po, Naser! Po! Po shka je tu bo more këtu? Kuku, more vlla që... Qysh be kuku, po çu, çu pak, çu rri ul, se se kuku për ty as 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 pun, as hajr, as kurgjo hiq. O Naser! Që be njeri dhe i konë gjëmë tjetë, o da da! Hajgare i tu bo bre vlla. Pa flejte në shpi, as po flejsh hiq. Po po flej bre vlla, po. Shka je tu bo mo me këtë gjumë këtu çdo ditë? A duhet me kry nej punë, a jo a? Psh, kështu ja plicin ma zhytë, ma vlla. A pse ma, ma i vogli, hajt, se vllavi i madh i kryn këta puna, po? E, be, be. Mos hajde me më thirrë, kur mos të të da! Njeri dhe konë gjëmë të da! Ani, ani, masi po thu ti, mos më thuj, mo kështu, mos më thuj ashtu, jo atje, jo këtu. Tash ani na ndryshe ka me shku, hesapi. O, E kemi një babë, E ai baba do rana ka me t'i shti ty në vija. E ai baba do të me të folë ty. Ani, ani. Në në vend ku ma len. A, se dina. Unë të ora ti tërë të ora. Unë në e ti tërë të ne, unë në bërë ti bërë të në bërë. Ai ori të bërë vëlla. Po, a? Ai baba ty do të me të folë, jo mu. Ti ane anena, e unë hane puno, hane puno, kry punë të shpis, kry punë të pazarit, kry punë të arave, tash s'ka mo kështu. Po, a e ke po lopën çfarë e ke marrë që e kom pazar? Po mërë, po ti se... Kur shkon ti pse po më thu mu? I din këta ranet e shumë mirë. Që marrë lopën bet. Ti veç po. love e, shko merre lopën, shko bane ato, shko bane ato. E ani të çka tha baba di. Ej baba. A lopa mirë, a lopa keq. E, po le këta se ti nuk je për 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 me fol këtë punë. E, I dish do rane, po, po, do rane shumë s'pi dish. Hiq. Pa di çka. Të shkojmë te baba, se s'kam punë më me ty, jo ane, jo kne, me pralla mos u merr. E shkojmë te baba tash, ai na ndan do punë. Ane, ane, hajt. Ti punë të shpisë, ti anena, ti ane, ai e din mas mirë ti, se unë me ty mos kam çka mu marrë. Ti merresh me babën zonë për jo. Jo, jo, çu edhe ti. Se mo unë s'kam punë me babën kur gjanë, po rri boll mirë. Hajde na se se bo ki flajt po çu, se ti edhe nuk mujsh as as as. Çu, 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 merre këto. Që të më në krah, që është? Po, po, ec. Hajde. S'di çka të ka gjetë ty që mu ke kthy që është edhe Hajde ma te, se baba, ba dhe fol aty se me ty. Po më rreth, ma më pak, që vlla më ki. E, ku ke mërë djalë, më më. Baba e lodh. Bab, a e lodh? Jo, jo, ju, a erdhët a? Po, erdhëm, erdhëm ka dale, po. S'kam gule. Gjithë që do. Hajde, unë. Hajde, hajde, ba, hajde, ba. Bab, a mujtë ti? Po, po. Qa mu? A dule ka ora ti qa? Po unë nisa e s'dula. Hani, ka dale, ba, hani. Lidhu me burrat kur të rrish, lidhu. Lidhu. A do të pse një të sirat në në shtëpi. Po, pre, po, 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 po. Para babës duhet pak me met ma mbledhët. Mirë e ki, bab, mirë, se për qëtë punë edhe une dashta me fol diçka. Hajde, hajde, ko. Se me këtë Naserin pak zullum ka po shkon. Punë kërka hiq. As nuk ngon as kurgjë hiq, as po dihet a është ky ma i madh, a unë ma i madh. Shko te drut kërka. Shko te arat kërka. Pazar hiq se hiq. E baba o ma mirë be burr. Mi nda punë. Çka thu ti? Mos po gaboj naj sen. Unë ju njeva që atje që i bëtë zhurmë, po pse E, pse? larg? Se, se më pa të pushu. A që ka të keqe me pushu edhe baba pushen. Po. A o që është për babë? Ja, po, Qysh be, të qysh, pushoj, qysh të pushoj. pushu, po ka pusho atje, pusho këtu, pusho atje, gjumë po flen. O baba, a ti për shka më kopet kë? Ja. Që nuk shkaj në për deka, në për uda, në për për hojra. Po një maj vogël. Kush më nza ma shumë ven? A nza vllavi ma i madh a one? Ai miru ka me shku baba, po pishuam babën pej kome, vllavi ma nza ma shumë ven. E din ti baba, aq se baba e din këtë muhabet. Unë e shkoj, po e flas naj farë fjale, bom hura zotit. Ani, ani, Naser, ani, se ti boll zullumet i ki qef, prallat i ki qef me fol, ta ditën fol, po punë kë ka hiq si ki, po mos meno që nuk ishe baba, ka punë. More, unë nuk di me shku me E baba. bab, masi po thu, mos po, masi po thot ky. I Nazeri, punëtor, unë po punoj, mirë është me na nda punë. E ani, hajt, pra mos e ke nisë që shtë baba në të na i ndonë punë. Qysh të baba qashtu kena me la. Thash baba me shku në nëpër përhojra, nëpër deka, unë kam me shku, veç që ba më horë mos të një, a pse? Që? A, kam rri der që aty, a? Vallaj bab, ky lakmi do të m'ja pas kojshive, se boll mirë e din çfarë djem kanë tjerët e çfarë djem ki ti, po ky pak po na prish renin e shpisë. A, ti ma i miri. M'ja pa lakmi do të kojshive. Hajt bre vëlla, po çfarë? E, për atë punë kanë ble toka, kanë ble lop e pazarin e bëjnë si duhet, e s'ka këtu kush shka ku bon. Po ti s'ki faj hiq, se unë ma me ty nuk du mu marrë. Bab, fol ti burri fort se me këto unë... Sheqer, sheqer e kem babën, baba na i donë, qysh të le baba, qashtu kena me la edhe na. Ja lajmë. Edhe nuk e lujna mo. Hiq, mos e Edhe ti ti që tash që të ma ke pru, unë e shkoj në orë me pushu pak, ti te ora, ola na bërë, ti na bërë. Marrë inshallah s'të vjen puna isën Unë- me ndo. Se për pazare për kësi... Ani ba, u kry, u kry ba. Fjala, fjalën se mundën. S'kam faj unë, s'kam E, faj. masi, po doni m'jau da punët, unë du m'jau da dhe punët. Veç para se m'jau da punët, pju tregoj se dy shpia i ku marrue. Se cilin e qojnë shpit vetë. Po, po kom qef me konë bashkë. E, më baba, dhe unë qashtu po me këto... E, tu s'ka ndonjë rend shumë të madh. Ma i madhi dihet cilat punë i kryen, ma i vogli dihet cilat punë kam i krye. I madhi. Moti u konë, është edhe sot. Edhe sot derisa të jem gjallë unë, qështu ka me konë n'shpi teme. E, nëse ju mendoni se s'jeni të shpisë teme, bani qysh doni vetë. Moti, gjyshi jem, rahmet past. Baba i vetëm e mirrke mu nëpër oda. Atëherë u kon oda shkollë e kreta. Po, një t'ri e mirrshin në odë. Gjithë e mirrshin në odë. Tradita mos me hup. E mu, gjyshi jem, më ka marrë në odë. E unë, pju foli sende t'odës. Bijtë e mi, Oda u konë gjithçka. Në odë kanë nejtë burrat, kanë folë burrat, jo burrecat. E majnë men o Gjithçka u bo në odë. Edhe mu më ki marrë njerë shumë mirë e majnë men, ku më ki marrë me një odë. Eh, E kogja do që tu fjali të prita edhe ty, masi të ku marrë në odë, ti ma i madhi, ki mi majtë odat. U kry bab. Ki me shku për hajr, për sherr, për drek, për fest, për kreta nëpër miqësi, edhe në katunt, edhe ma larg. Ti bir, s'po do me shku, ti, se ky ka me kon i zonët, Po, ti fushën, livadhin, malin, arën, që to kimi majtë. Jo bab, Dhe, edhe një fjallë, a ban, Po. se po ndërpres në fjallë. Inshallah për të mirë. Edhe arën e marrë une. ja kimi nimu këti, Po, prapë une edhe arën e marrë. S'ki me shku andej, atje s'ki ku me shku sot, ki me shku bashkë me këto. Qashtu. Bab, edhe këto ja e. Qashtu. Inshallah punën e bon punë veç. qashtu. Veç një sep. Bir, Fal, bro. po synin kreve kret punt, i kum ledh do para aty. S'duhet toka jeme me met pa punue. Me thonë toka e Hasan Hysenit, që qysh ka me djerë. Po syne punove, vish aty, i marrish parët, e gjosh një yzmeqar, bashkë me yzmeqarin, në arë me më shkue. U bo, bo. Kret toka me kone punuet. U kry këtë toka ka me ka punune. Veç mos të më pengo ky mo me ardh me ma bo bërd mërd bërd mërd mërd Ish, mërd. mos e Ka me ta ki bo bale, për mërë tas një trohiq, Qashtu. As se ka mendën me edhe ti ardhën. biri jem, Po, bab. në sabah, Ki me kqyr ku ki me shku. S'ki ku me shku, ki me shku mi nimu djalit. Ti, pi sot, lirisht, një yzmeqar, se shpia jonë gjithë ka pas yzmeqar. Po, s'ka nevojë, heq, o babë. Unë s'morra se ju pata juve, po jo, mbasi s'parazitni, jo, jo. ju dy, heq, heq. ti ki me gjetë një yzmeqar, ja, ja, heq, heq. edhe... Unë e kry vetë punë. Ta shohim, ja, po, heq, s'ka nevojë kërkush me ardhë, unë e vetë i kry punë. Veç Naser, Goje vllau çka po të thotë. Se të kum pa n'ara e andej e këndej s'ki kry punë. Maje fjalën për hatër të babës e mos vjen puna edhe nise motar. Se kur të vjen ajo punë, ma mirë për na, për babë e për tjerët. Ja, ju Po si kryet, po si majtët që të upi sot. O, unë të kallëzova këtu. Njoni, bile, bile, as këmë se të jeshmë. Njoni që të e ka të shpin, njoni këto. Nash me short, nash pa short, ju ndaj, ti mos e harro qëto, që po të thom unë. Po, po s'munde me punu, lirisht, një yzmeqarxhie, baba ta paguan. Ja, ma çfarë? Ja, ma çfarë, unë, unë jam... Unë mos kom çka, ju foli, Ju mundi me shku secili në drejtimin e vet, unë po hi mrenda që aty e po shtrihem pak. A ne valla shka shtrihu po. Hajde se masi na ka ardhë puna qëtu. A të nimojna mos i sëm po mund për që kame. Jo, jo. A po valla që bile dhone shtrena pak me ty. Po mos mas ti. Hajde që ti je të i knaqë ato sene. Po tash a ne kemi pa edhe. Kush, kush ka bobën, ka po marrë bobën.